studio është Ekrem Mustafa, kryetari i klubit të futbollit Ferizaj, ku do të flasim për ndeshjen e vitit, lirisht mund ta quajmë, që do të zhvillohet nesër në stadiumin e Riza Gjushta në Mitrovic, ku do të përballet në kuadrët e play-outit ekipi Ferizaj dhe Vllaznia nga Pozharani. Kryetar, mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në studion e televizionit Iria. Mirëmëngjes dhe mirësevgje. Pra, e thashë në fillim, ndeshja e vitit për klubin futbollistik Ferizaj zhvillohet nesër në Mitrovic. Keni bërë gjitha përgatitjet për këtë ndeshje? Por efekt në pas lojës me Llapin e kemi kuptuar se na do të jemi realisht pas lojës me Besën e kemi kuptuar se do të jemi në barazh. Mirë, po vetëm se nuk është ditë me cilën ekip do të luajmë me Vllaznin e Pozharanit apo me Dugaxhinin e Klinës. Tash na me të kuptuar realitetin që do të luajmë barazh, ne kemi marrë disa takime dhe kemi vendosur për përgatitjet në vazhdim. Kështu që nesër do të udhtojmë për Trepç, për Mitrovic, do të shkojnë lojtarët e tonë në karantinë, e kemi rezervuar hotelin, do ta bëjmë sot masdite një stërvitje në Riza Lusht. Kemi kontaktuar me Trepçën të Thenon dhe na kanë liruar stadiumin, sot do ta kemi një stërvitje përgatitore atje në Mitrovic, ndërsa nesër pritet të zhvillohet derbi i vitit. Pra, ekipi i Ferizajt ka bërë gjitha përgatitjet për këtë ndeshje, ka ekipin e kompletuar, është punuar këtyre ditëve intensivisht vetëm për këtë ndeshje. Po, padyshim se tërë javën është punuar vetëm për këtë ndeshje. Ekipa është komplet, nuk kemi mungesa të lojtarëve. Ta shohim si do të shkojnë gjonat nesër. Megjithatë, kryetar, përkundër vetë faktit që Ferizaj do të luajë në barazh, mund thuhet se nuk ka qenë një stinor apo një kampionat edhe aq i suksesshëm për ekipin e Ferizajt. Po tash pavarësisht asaj se nesër do të fitojmë apo do të humbim, unë mendoj se nuk ka qenë një sukses i klubit gjatë këtij kampionati. Edhe përkundër se djemt nuk është se nuk kanë luajtur mirë, kanë dhënë maksimumin nga vetja, po kanë ardhur edhe fati nuk është në anën tonë. Ne kryesisht kemi pas problem në fazën e sulmit, se loja ka zhvilluar tash edhe rezultatet, duke pas parasysh se rezultatet janë ngushta, 1-0, 2-1, 0-0, por pas që kemi psu me Feroniklin një debakull, mund të them 4-0, 0-4, ndërsa tjerat kanë qenë rezultate ngushta. Mirë, po ne kemi dështuar kryesisht në fazën e sulmit, në konkretizim të gollave nuk kemi pas. Ne kemi bërë raste shumë, mirë, po realisht golla nuk ka pas. Edhe prurjet që keni sjellë në janar, lojtarët që nuk kanë treguar edhe kush e di se çka. Realisht ne kemi menduar se do të kemi suksese. Përveç e kemi dy lojtarë, Papuçi dhe Baba janë lojtarë të cilët kanë dhënë maksimumin, mund të them. Papuçi, Baba e kemi edhe Maliqin, edhe këto djem tjerë kanë dhënë maksimumin, po kanë ardhur ndoshta s'ka qenë edhe fati nonën e tyre. Maliqi është që ka vendosur për 3 apo 4 fitore dhe Maliqi mendoj që ka qenë një prurje e mirë, po kanë ardhur futbolli është futboll, nuk e dan. Ju jeni këndshmitar vazhdimisht i keni përcjellë ndeshjet tona tash me Feroniklin, na qysh minutën e parë apo të dytën kemi pas rastin e 100%, po unë mendoj që edhe fati nuk ka qenë në anën tonë. Pra sikur të kishte Ferizaj pak fat, nuk do të ishte në këtë gjendje ku është. Po, realisht sikur ndodhte me Feroniklin minutën e parë apo dytën, nëse s'gaboj goli, atëherë do ndryshon komplet loja me Feroniklin edhe lojë në vazhdim. Se motivimi është ndryshe, presioni është më i vogël, edhe krijon ekipa vetbesimin, shka që na vazhdimisht kena shkuar kemi pas ngarkesë të lojës, edhe presion, kështu që ka ndikuar presioni jashtëzakonisht shumë. Edhe për fat keq na stinorin e kaluam patëm rezultate jo të mira, edhe ato ndikon direkt stinorin tash pranveror, edhe shkoj kështu. Përveç fatit, shpesh jeni ankuar edhe që keni qenë dëmtuar edhe nga referët. Po realisht se përmenda harrova ta përmendte tash duke marrë në lojë me Trepçin që kemi pasur na kanë dëmtuar edhe përkundër se kanë qenë refert ndërkombëtar, ne direkt jemi dëmtuar në rezultat se Trepça ka shënuar gol në pozitë jashtë loje
ndërsa pjesa tjetër me Lirin, që edhe kjo kanë diku në rezultat dikon minutën e 90, referën penalti e cila nuk ka qenë penalti, tash ndoshta nuk jam unë për me vlerësu, po gjithë opinion sipas ekspertëve është po që aja ka qenë një simulim, edhe referi ka qenë shumë afër, mirë po ka qenë indikum prej Liris. Shka që unë mendoj se këto refer nuk i dohen Federatës të Kosovës, nuk i dohen futbollit të Kosovës. Unë tash ky kampionat ka shku. Mirë po unë e baj apel për kampionatin e ardhshëm, se nuk përfundon me një kampionat. Kosova është në rrugë të mirë, se përket futbollit, tash jemi pranuar edhe në UEFA edhe në FIFA, andaj na duhet mendojmë për të ardhmen. Se unë mendoj që direkt me referimi ka ndiku edhe Ferizaj t'jenë barash. Se sikur t'i keshmi na dhe 4 pikë, motivimi dhe t'ishtë tjetër, na lojnë me lapën që e patëm, na kemi lujt me ekipën e dytë. Me lapën me Gjilanin këshim mundësi. Edhe ishte arsyeja që mos i dëmtojnë lojtarët për lojën për barash që i kemi tash nesër. Është një fakt interesant sa i përket këtij kampionati. 3 trajnerat janë larguar nga klubi, tani është klubi në duart e 2 ndihmës trajnerëve, të cilët janë duke kryer punën në këto xhirat e fundit. Fillimisht e Agron Selmani, më pas Arsima Bazi, Argjend Beqiri dhe tash janë Burim Çerkinje dhe Jeton Bislimi. Po tash realisht Agron Selmani ka ndërheqje vet. Nuk kemë bo presion të Agroni, nuk ka pos ndoshta arsye me ndërheqje, po e ka para po ashtu edhe ka ndërheqje. Dërsa sa i përket arsimit, ne mendojmë se rezultatet nuk kanë të mirë në kampionatin e kaluar dhe ne mendojmë që ta kthejmë besimin pak te ekipa jonë, ta bëjmë një freski, pronëm disa lojtarë të ri, edhe mendojmë që edhe trajnerin ta marrë një trajner të ri i cili Argjend Beqiri ka punu jashtëzakonisht shumë, mirë po rezultatet kanë ato që kanë, edhe ajo po të rrugës që tërhiqet për i klubit. Ne mendojmë ta marrë një trajner tjetër, mirë po tash pas aty në hendikimeve që na shfaqen vazhdimisht, pas aty në ndërrimeve, tash nuk dilshme edhe na me ditë so serioze dhe vazhdojmë me 2 ndihmës trajnera. Pra, është klubi që mos shumë të ka ndëruar trajner brenda një kampionati në Superligë. Po, kjo nuk është e mirë. Uraj që kampionatet tjera mos ndodh kjo, që duhet ta ketë klubi një trajner dhe me ta përfundoj kampionatin. Ne tash duhet jemi sy hapën, duhet të punojmë për kampionatin tjetër, duhet që në qysh në start pas lojës nesërme, ne duhet të mbledhemi kryesia dhe shtabi teknik, ndihmës trajnerat, edhe duhet mendohet me cilët lojtar duhet vazhdohet, edhe duhet të shikohet prurjet e reja. Se na realisht kem dështu realisht me prurje, se sulmus tash pa dash minën që mund është dhe lojtar mirë, po ne kem pru qendër sulmus mirë, po asnjë gol. Asnjë gol nuk është. Tash kjo t'jep me kuptu se nuk kem bo prurjet mirë. Megjithatë, edhe përkundër, jemi duke folur për një kampionat që nuk i ka rrit ato fare objektivat si duhet. Mirë po, është ndër kampionatet që lojtarët i kanë pas kushtet ndoshta më të mira në kohën e fundit. Realisht ne ato se tash është bëhet tipën ndoshta të thonë shumë herë, deri tash ato që i kemi pas marrëveshje gjithë ai kemi realizuar. Unë nuk e di për hera tjera, mirë po vetëm se shaku më dëgjuan që ka pas probleme me paga, me gjona tjera, mirë po unë që sa e u të heqi klubin asnjë can, për nuk e kemi të lojtarëve, i kemi kryer gjitha obligimet. Sa i përket anës kryesisë, unë mendoj që na i kemi kryer punën tona mirë, po në teren na nuk mund të luajmë futboll. Aty e kanë rolin lojtarët edhe shtabi teknik. Përgjegjësia është e tyre. Nesër ndeshja do të zhvillohet kundër ekipit të Vllaznisë së Pozharanit, keni bërë organizim edhe për tifozët, do të ketë? Po, unë kam qenë kontakt vazhdueshëm me kryetarin e OEQ-ve, zotin Dritan Spahiu, i cili ka kërku disa gjona.
Kuvendi komunal e ka mbështet me majica dhe disa edhe përhyrje, ndërsa unë ne si klub ju kemi ndihmu me tima dhe do gjësande, ato shka kanë kërku me fishek zjarë, do tjetë një numër i konsiderushëm që do të udhtojmë, ja kemi siguru edhe autobusat, 5 autobus, nëse me 5 autobus do të udhtojmë për Trepç, angazhimi të në vështi mirë, disponimi është i mirë, ta shohëm nesër. Ekipi në ora niset sot për Mitrovicë? Ekipi sot do të niset në ora 11:30. Edhe do të vendoset në hotel? Do të vendoset në hotel sot, do ta ketë një, e thash në fillim të emisionit që do ta ketë një stërvitje përgatitore, do të ambientohet pak me terenin, dhe nesër do të luajmë. Po për kundërshtarin keni informata? Pasi dihet, realisht për kundërshtarin ndoshta nuk na hin ku me ditë sa në punë edhe të marrë me informata, se çdo kundërshtar përgatitet për fitore. Edhe na jemi përgatitur për fitore, na jemi fokusuar kryesisht në ekipën tonë. Shka që unë mendoj që na jemi shumë mirë, është interesimi lojtarëve, është disponimi është shumë i mirë, ojqit po ashtu janë disponim, kështu që na jena fokusu kryesisht e ekipa jonë. Nuk kemi marrë shumë me ekipën kundërshtare, pa dash ndoshta me nënçmu se kanë një ekip mirë vllaznia për shkak. Po, realisht deshta ta them edhe këtë se nuk ishte renditën në vendin e tretë në ligën e parë, po mos se dallimin mes ligës të parë dhe Superligës nuk është edhe kushtet sa i madh. Se na e dim rrethona që po zhvillon lojët në Kosovë dhe kemi garu pjesën e një vit më përpara në ligë të parë. Nuk është diferenca komeditë sa e madhe, nuk duhet na ta nënçmojmë po zhëronin, mirë po mendoj që na jemi favorit, se kemi lujt, ndoshta do të jetë problem për vllazninë për zhëronin, edhe terreni është pak më i madh, i përmosur pak më të madh. Janë mësuar i kanë pas stërvitën në stadium të vogël, kjo do të ishte përparësia. Edhe përvoja s'diskutohet mirë, por ndryshe ata kanë një ekip mirë, nuk do ta nënçmojnë, na duhet të luajmë futboll, do të përgatitemi maksimalisht për lojën e nesërme. Me siguri ata janë më të motivuar kur dihet se ndaj se nuk e përmenda këtë fakt se ata janë ligë parë. Tash motivimi nuk kanë çka humbin edhe motivimi është për me kaluar Superligë. Ndërsa te ne është ndoshta presioni është më i madh. Presioni është më i madh. Realisht presioni te ne është më i madh. Mirë po, duke pas parasysh lojtarët kanë bërë lojë të mirë. Unë shpresoj të nisem fitore. Do të nisemi për fitore. Kuptohet, do të nisem për fitore dhe nuk besoj që Ferizaj ndoshta do ta lëshoj këtë mundësi për të mbetur edhe një vit. Megjithatë, pas përfundimit ju mbetet një punë e madhe, një riorganizim i klubit që ndoshta do të flasin në një emision tjetër. Po, patjetër na do të flasin në një emision tjetër, tash e thamë në fillim suksesin, më suksesin, mirë, po na do të ulmi me kryesi, me shtabin teknik, edhe do të shikojmë çka më tuqë. Mirë, po realisht duhet të mbahet, unë mendoj që duhet të mbahet edhe një kuvend, të zgjedhen organet e reja të klubit, edhe të vazhdojë tuqë. Cili është apelja po thirrja juaj për të gjithë ferizajasit për ndeshjen e nesërme? Për ndeshjen e nesërme unë kisha bërë apel që gjithë qytetarët e Ferizajit, gjithë sportdashit, nesër të jam në Mitrovicës për t'i përkrahur djemtan, se ndoshta dikujt i duket larg Mitrovica, mirë po ne kemi nevojë nesër për përkrahje, kemi nevojë për publik që të jetë numër sa më të madh, se tash është gjëna. Gjithë ky organizim ka qenë edhe përkundër pse s'kem pas rezultate, gjithë ky organizim, gjithë fëmijët janë ndërë edhe na të mos fitojmë. Kështu që unë e bëj apel të gjithë qytetarët, të gjithë sportdashit nesër të jam në rrugës për Prishtinë, për Mitrovicë. Ne ju dëshirojmë sukses, shpresojmë që Ferizaj do të arrijë të shënojë fitore kundër Vllaznisë dhe prapë të jemi në këtë studio të formi për planet e tjera që do të ketë klubi. Edhe faleminderit dhe suksese. Faleminderit e juve, faleminderit për kohën. Të nderuar shikues, kjo ishte intervista e ditës.